Elisa Spiropalit. Mademoiselle. Ah oui, ça va. M'appelle. Ça va, ça va. Je m'appelle Bubagel. Orëgjë. Ka bër kanë edhe kjo me shpatë. Edhe këto kanë qasjen e tyre. Se pjesa opozitare, më sa kuptoj, do shkruaj me vallën e shpatave. Pa. Rilindja ka Urbane. Një qasje tjetër. Ma, ka më aristokratë.